në lajme ndërse tjera do të lishni. Këshilli bashkiak në Gjirokastër zhvilloi sot mbledhjen e fundit me fokus shpërndarjen e ndihmës ekonomike. Çdo muaj në skem janë përfshirë 16 familje që përfitojnë fond nga bashkia, ndërkohë që 6 familje përfitojnë nga fondi 6%. Ulje e pragu të TVSH-s tek biznesi vogël nxiti evazioni fiskal, të ardhurat për 6 muajin e parë të këtij viti ranë me 12.7%. Agjensitë e këmbimit valutor kanë rezultuar si me rrezik të lartë për pastrimin e parave sipas Moneyval, ndërkohë Banka e Shqipërisë ka forcuar kriteret për rishënsimin e tyre. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Këshilli bashkiak në Gjirokastër zhvilloi sot mbledhjen e fundit me fokus shpërndarjen e ndihmës ekonomike. Çdo muaj në skem janë përfshirë 16 familje që përfitojnë fond nga bashkia, ndërkohë që 6 familje përfitojnë nga fondi 6%. Këshilli aktual i bashkisë Gjirokastër zhvilloi sot mbledhjen e saj të fundit me fokus shpërndarjen e ndihmës ekonomike për familje në nevojë në qytetin e Gurt. Drejtoresha e shërbimit social pranë kësaj bashkie Albana Lushi, tha se përkraje e familjeve në nevojë, fëmijëve të jetim, individëve që janë në moshë pensioni, e kryefamiljarëve që janë përjashtuar nga sistemi pikëzimit, si dhe kujdestaria alternative, kanë qenë prioritet për këtë bashki. Mëtej, zonja Lushi deklaroi se përso sistemi të pikëzimit për familje në nevojë zhvendosur në dispozicion dhe një fond social, ku çdo muaj janë përfshirë 16 familje dhe individ, dërsa nga fondi 6% në total janë trajtuar 6 familje dhe individ. Atëherë mund të them që kjo ishte mbledhja e fundit e Këshillit Bashkiak dhe Bashkia Gjirokastër ka qenë angazhuar për të gjendur të gjitha familjeve në nevojë dhe grave dhe burrave kryefamiliar, të cilët janë përjashtuar për mosmarrje të pikëve të mjaftueshme nga sistemi pikëzimit. Dua të them që përveç sistemit të pikëzimit, Bashkia Gjirokastër ka edhe një fond social për gjitha këto familje ku çdo muaj janë përfshirë 16 individ edhe familje. Gjithashtu nga fondi 6% që në fondi total të pikëzimit trajtohen 6 familje dhe persona. Dua të them, ashtu siç kam shprehur edhe më parë, bashkia ka pasur në prioritet dhe do të ketë në prioritet gjithë ata individ të cilët janë afërsisht në moshë pensioni dhe nuk kanë mundësi që të punësohen, pra sepse tregu i punës është i tillë, kërkohen njerëz të cilët janë më të rinj dhe këta e kanë të vështirë që të gjejnë një vend pune. Dua të them që një vëmendje e madhe i është kushtuar edhe fëmijëve, pra të gjitha ato familjet në përbërjen e të cilve kanë fëmijë që trajtohen me statusin e jetimit dhe në ndihmën ekonomike, janë mbështetur me një fond tjetër social nga bashkia me veshmadhje, me transport për të komisionuar fëmijët e tyre drejt kryeqytetit, pra pamundësia e tyre financiare ka bërë që ata të mbështeten pranë bashkisë. Gjithashtu një vëmendje më madhe i është kushtuar dhe do t'i kushtohet shumë edhe kujdestarisë alternative si një mundësi më e mirë për gjithë ata fëmijë të cilët janë lënë pa kujdes prindëror ose janë neglizhuar, duke i vendosur së pari të afërmit e tyre, pra tek lidhja e gjakut. Pra për të përfituar kujdestarinë alternative, një mundësi shumë e mirë që dhe këta fëmijë të rriten sa më mirë. Nga ana tjetër, kryetaria e Këshillit Bashkiak Gjirokastër Vjollca Koko shprehu mirënjohje dhe falënderime të veçanta për bashkëpunimin dhe punën e kryer në Këshillin Bashkiak. Fëmijëve dhe familjeve. Kemi kaluar memorandume bashkëpunimi midis Këshillit Bashkiak, Bashkisë Gjirokastër dhe Fondit Shqiptaro-Amerikan. Kemi hapur udhën me shumë investime veçantë. Në Gjirokastër, bashkëpunimi mes nesh ka qenë konstruktiv. Kështu që unë kam qenë privilegjuar që kam drejtuar për një vit. Gjithashtu e privilegjuar që futa dhe si përfaqësuese e personal me aktivizuar në Këshillin Bashkiak. Do të falenderoj forcën e Lëvizjes Socialiste e Privilegjuar që më mbështeti, që më futi. Ju falenderoj juve për mbështetjen që më dhatë si forcë socialiste për kryetar Këshillin Bashkiak. Falenderoj gjithë bashkëpunimin që kemi pasur, mbështetjen që kemi dhënë.
Dhe përso se kemi bërë më të rëndë e mundshme, brënda ati kodetivitetit kemi patur. Ulja e pragu të TVSH-s tek biznesi vogël nxiti evazionin fiskal, të ardhurat për 6 mujorin e partë të këti viti ranë me 12.7%. Mëse një vit më parë, qeveria mori vendimin që të ulte pragun e tatimin mbi vlerën e shtuar për bizneset nga 5 deri në 2 milion lekë. Ky vendim preku direkt rreth 13.000 biznese që u futën në skem, ndërsa 60.000 të tjera ishin potencial për të hyrë. Pasi kufiri vjetor i qarkullimit vjetor që të bënte subjekt TVSH-ja ishte aq i ulët sa mjaftonte deklarimi 5.500 lekëve në ditë për të kaluar në TVSH. Ky vendim u kundërshtua hapur nga shoqatat e biznesit vogël, e cila shqetësohet për efektet që do të sillte tek bizneset, barazhtuar e taksës dhe kostove të tjera administrative. Ekspertët dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, ky i fundi theksoi disa herë se përfshirja e këtyre bizneseve në skem do të krijojë më shumë ngarkesë në administratë dhe do të shpërqendrojë atë në vend të fokusohet e ndërmarrjet e mëdha. Kjo mund të ndikojë në uljen e të ardhurave, por qeveria nguli këmb se arsyeja nuk ishte të riste barën për subjektet e vogla, por që të disiplinonte zinxhirin e tregtisë dhe të nxiste lëshimin e faturave. Një vit më pas, të dhënat e buxhetit faktik tregojnë se shqetësimi i FMN-s dhe ekspertëve u vërtetua, ndërsa tregu jo vetëm nuk u disiplinua, por përkundrazi evazioni u rrit. Të ardhurat nga TVSH-ja e brendshme për 6 mujorin e parë të vitit ishin rreth 17 miliard lekë, me një rënje të ndjeshme prej 12.7% në raport me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, sipas të dhënave zyrtare. Në raport me planin, të ardhurat nga TVSH e brendshme ishin 20% më pak ose 3.7 miliard lekë, të munguara në buxhet në raport me parashikimin fillestar. TVSH-ja ka qenë zëri me rendimenti më të keq në buxhet në 6 muajt e parë të vitit dhe ka qenë një nga arsyet kryesore të mos realizimit të planit me rreth 30 milion euro për periudhën janar-qershor 2019. Teksa rreth 60.000 subjekte të vogla tentojnë të mos hyjnë në TVSH, pasi një gjë e tillë do të rrisë kostot, kontabilistët pohojnë se në shumë raste ata nuk pranojnë të marrin faturën, duke rritur kështu informalitetin në vend. Rënja e të ardhurave nga TVSH-ja ishte edhe një nga arsyet që nxiti financa që të ashpërsonin masa dhe kontrollet anti-informalitet. Ministria e Financave dhe Ekonomisë deklaroi së fundmi se pati një intensifikim të aksionit anti-informalitet pas rezultateve të 6 mujorit të parë. Nga ana tjetër, FMN ka bërë thirrje që të rishikohet sërish pragu. Në një raport të fundit, FMN i ka kushtuar vëmendje uljes së pragut të TVSH-s për bizneset e vogla nga 5 deri në 2 milion lekë, që filloi të zbatohet nga 1 prill i vitit kaluar. Sipas analizës, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve u përball me një sfidë të madhe në 2018 në menaxhimin e zgjerimit të regjistrimit të TVSH-s pas reduktimit të pragut. Ky reduktim futi rreth 13.000 biznese të vogla në sistemin e TVSH-s për herë të parë në muajin prill të 2018-s. Kjo rriti me gati 1/3 bizneset në TVSH. Fondi ka theksuar se menaxhimi i këtij grupi të tatim pagueve në vazhdimsi krijoi një barë të shtuar në DPT-n kundrejt një kthimi të ulët sa i përket rendimentit të ardhurave. Gjithashtu sjell kosto shtesë për bizneset më të vogla dhe nuk ka gjasa të ketë ndonjë ndikim material në reduktimin e ndekut tatimor. Masa e fundit për uljen e pragut të regjistrimit të TVSH-s nga 5 deri në 2 milion lekë duhet të rishqyrtohet, rekomandoi FMN në kuadër të disa rekomandimeve që synojnë të përmirësojnë efektivitetin e tatimit. Agjensitë e këmbimit valutor kanë rezultuar si me rrezik të lartë për pastrimin e parave sipas raportit të Manival, ndërkohë Banka e Shqipërisë ka përforcuar kriteret për licencimin e tyre. Tek sa agjensitë e këmbimit valutor kanë rezultuar si me rrezik të lartë për pastrimin e parave në raportin e fundit të Monreal, Banka e Shqipërisë ka forcuar kriteret për licencimin e tyre. Të gjithë subjektet që do të aplikojnë për të licencuar në treg për të ushtruar aktivitetin e zyrës së këmbimit valutor do duhet të paraqesin dokumentacionin shtesë sipas ndryshimeve të reja të rregullores që lidhen me masat kundër për parandalim pastrim parave. Kështu sipas ndryshimeve rregullore për licencimin, organizimin veprimtarin dhe mbikëqyrjen e zyrave të këmbimit valutor në rregullore janë shtuar sqarimet që lidhen me aksionerët. Aksionet e mbajtësit janë aksionet e një personi juridik, pronësi të cilave i kalon person që zotron ban certifikant dokumentin e aksionit të mbajtësit pa pasur nevojë për marrëveshje kontratë për kalimin e pronësisë së këtyre aksioneve. Aksioneri përfaqësues ose aksioneri regjistruar një person juridik që mban aksion në emër të aksionerit aktual në bazë të një marrëveshje thuhet në rregullore, po kështu dokumentacion për licencimin është shtuar si detyrim deklarata personale aksionerëve, ortakëve dhe administratorit për lidhje të mundshme familjare apo marrëdhënie të ngushta personale, punë, biznes sipas përcaktimit ligjor me persona për të cilët kanë dënime penale të formës së prerë. Është rishikuar kapitali minimal fillestar për një zyrë këmbimi valutor.
Derdi kapitali fillestar minimalisht 1.5 milion lek, ndërsa ndryshimet e re ku kapital duhet të jetë minimalisht 2.5 milion lek. Tek shqyrtimi kërkesës për nçesim sanksionuar në pikën 9 janë shtuar dy pikat e tjera ku thuhet se Banka e Shqipërisë për të kryer vlerësimin parashikuar në këtë nen. Përveç se ndryshim dokumentacionit paraqitur, bashkëpunon dhe kërkon informacion nga autoritetet mbikëqyrëse, homologë institucionet e specializuar për luftën kundër krimit ekonomik dhe krimit organizuar dhe për parandalimin e pasimit parave, autoriteti mbikëqyrës financiare, autoriteti konkurrencës, drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, drejtoria e tatim taksave të tjerë. Në rast se Banka e Shqipërisë konstaton apo kryen dyshime të arsyeshme se struktura kapitalit apo burimi i tij lidhet me persona për të cilët kanë dënime penale në të formës së prerë, që kanë lidhje familjare apo marrëdhënie të ngushta personale, punë apo biznesi pas përcaktimit ligjor me aksionerë ortak të propozuar apo lidhen shoqëri të regjistruara parajsa fiskale ose offshore, njofton dhe kërkohet nga drejtoria e përgjithshme parandalim të pastrimit të parave, nëse ka informacion në lidhje me aksionerë ortak të propozuar, si dhe pezullon procedurën e licencimit deri në përgjigje nga kjo e fundit. Përqëndrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Drejtori i inteligjencës kombëtare në SBA Den Koc është bërë figura më e fundit e profilit lart që largohet nga administrata Trump. Në një postim në Twitter, vetë Trump tha se Koc do të tërhiqe në mes të gushtit dhe se ai do të nominonte kongresmeni teksan John Ratcliffe si zëvendësues të tij. Trump tha se Ratcliffe do të udhëhiqte dhe frymëzonte madhështinë e vendit që donte. Koc dhe Trump janë përplasur shpesh bashk, përse i takon Rusisë dhe Koresë së Veriut. Si drejtori inteligjencës kombëtare, Koc duhet të mbikëqyrte të 17 agjensitë amerikane të inteligjencës, përfshirë CIA-n dhe NSA-n. Gjatë mandatit të tij, vlerësimet e Koc kundërshtoheshin në mënyrë të vazhdueshme nga presidenti, që ka qenë kritik ndaj agjensive të inteligjencës. Në muajin janar, presidenti quajti shefat e tij të inteligjencës pasiv dhe naiv në vlerësimet për kërcënimet që vinin nga Irani. Koc është më i fundi në një varg zyrtarësh të administratës Trump që largohet nga shtëpia e bardhë, mes të cilëve sekretari mbrojtjes James Mattis dhe ai shtetit Rex Tillerson. Në letrën e tij të dorëheqjes, Koc nënvizonte se komuniteti amerikan i inteligjencës është bërë më i fortë se kur gjatë mandatit të tij prej 2 vitesh e gjysëm. Dhe si rezultat shkruan ai, besoj se tani ka ardhur koha për mua të hap një kapitull të ri. Stuhi, shira të rëmbyeshëm, rëshqitje toke dhe përmbytje. Gjurma e zezë e motit të keq nuk ka kursyer shumë vende në Europë. Në rajonin e Ligurjes në Itali, përmbytjet kanë shkaktuar ndërprerje të trafikut rrugor dhe hekurudhor. Ndërkohë në Rom, një grua 26 vjeçare vdiq pasi një rrymë ajrore hodhi tej makinën në cilën ajo po udhëtonte drejt Fiumicinos. Po në Fiumicino ka gjetur vdekjen dhe një grua tjetër, ndërsa një atlet që po përshkonte një rrugë malore me destinacion Bolzanon u vran nga rufeja në Tirolin e Jugut. Jo vetëm Italia, por dhe gadishulli iberik vuan nga pasojat e motit të keq. Një stuhi e fort ka goditur qytetin e Barcelonës, duke hedhur më shumë se 40 mm shi brenda 10 minutave. Disa rrugë të qytetit u kthyen në prenj duke marrë me vete shumë motocikleta dhe kazane plerash. Franca, Zvicra dhe Austria dhe të gjitha rajonet alpine në përgjithësi u goditën nga rreshtjet dhe stuhit, pas valës së dytë të nxehtit që goditi gjithashtu këtë pjesë të kontinentit. Kritikisht e ndryshme paraqitet situata në Gjermani. Vala e dytë e nxehtësisë që pushtoi Europën nuk ka kursyer as burimet ujore në Saksoninë e Jugut, ku prej temperaturave të larta shumë liqene po thahen, ndërsa ujërat e lumenjve po reduktohen ndjeshëm. Në Burgvedel, niveli ujit ka rënë atë masa që liqenet janë zhdukur plotësisht, ashtu si dhe flora dhe fauna. Disa klimatolog kanë dhënë një paralajmërim të qartë, temperaturat ekstreme që po godasin gjithë kontinentin mund të bëhen normalitet i ri në shumë pjesë të botës. Irani do të rinisë aktivitetet në reaktorin bërthamor Arak, tha para deputetve Ali Akbar Salehi, kreu i Organizatës Shtetërore të Energjisë Atomike. Armiqtë e Iranit e dinë se ne kemi dijen dhe mundësi të prodhojmë energji bërthamore, por ne nuk duam të prodhojmë armë bërthamore, citohet të ketë thënë Salehi. Ujërënd mund të përdore në reaktor për të prodhuar plutonium, një lëndjekse e përdoru në mbushjet bërthamore. Tensionet janë përshkallëzuar mes Iranit dhe Perëndimit, që kur presidenti SBA-ve Donald Trump në mënyrë të njëanshme u tërhoq nga marrëveshja bërthamore vitit 2015 dhe vendosi sanksione ndaj Iranit. Si kundërpërgjigje, Irani muajin e kaluar njoftoi për masa që do të zvogëloni për kushtimin ndaj marrëveshjes, duke cituar mungesën e veprimeve nga shtetet europiane për të shpëtuar këtë marrëveshje. Në Hong Kong, për të dytën ditë me radhë ka pasur përleshje të dhunshme ndërmjet policisë dhe protestuesve pro-demokracisë. Policia përdori gaz lotësjellës ndaj protestuesve, të cilët dolën në rrugët e Hong Kongut pavarësisht se policia ishte ndaluar mbajtjen e protestës. Dhjetëra mijëra protestues dolën në rrugët në afërsi të zyrës së qeverisë kineze dhe rrugëve kryesore të Hong Kongut, duke kundërshtuar një projekt ligj kundër thonjes së ekstradimit. Autoritetet u kanë dhënë leje protestuesve që të protestojnë në një park, por i kanë paralajmëruar që të mos protestojnë jashtë parkut Chater.
Më 27 korik, policia përdori gaz lociellës dhe plumba gome për të shpërndar protestuesi në Hong Kong. Për javë të tëra në Hong Kong, qytetarët kanë kundërshtuar një projekt të ekstradimit, ndërkohë protestat janë përcjellë me përplasje të dhunshme ndërmjet policisë dhe protestuesve. Projekt ligji i kundërthënës i ekstradimi që lejonte që personat e akuzuar të mund të dalin para drejtësisë në Kinë, u pezullua nga autoritete në Hong Kong. Megjithatë, kërkesat e protestuesve janë rritur. Ata tashmë kërkojnë zgjedhje direkte, shpërbërjen e legjislaturës aktuale dhe hetim mbi dyshimet për përdorimin e forcës nga policia në këtë territor kinez. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend dhe përqendrohemi tek fusha e sportit. Prezantohet trajneri i ri i ekipit të luftëtarit Lëviz Dalipi. Ky i fundit të shprehur optimist për ecurinë e ekipit bluzi, duke të shpresuar se do të arrijë objektivat për qëndrimin në superiore. Në radhë të parë ju urojmë, ju falenderojmë për interesimin që tregoni për klubin e Gjirokastrës. Dhe jemi mbledhur sot këtu që të prezantojmë trajnerin ton të ri për klubin e Gjirokastër, Lëviz Dalipin, dhe drejtorin teknik, Klodian Duro. Ti urojmë një herë trajnerit, se Klodianin do ta kemi në ditët më vonë. Dhe ju bëjmë me dije që klubi i luftëtarit do të organizohet sa më shpejt që është e mundur për të marrë pjesë në superiore dhe për të qenë një ekip dinjitos. Jemi të ndërgjeshëm dhe vetë që jemi me vones në pregatitjet tona, por do bëjmë luftë me korgje të arrim të kapim sa më shpejt që të jemi gati për fillimin e kampionatit. Përsa i përket çështjes së licencimit, ju e dini dhe vetë se si erdhi situata me dorëheqjen e një nga aksionerëve kryesorë që ka qenë presidentit Grigor Thavë, na gjeti disi të pa përgatitur. Dhe pikërisht ne për këtë jemi mbledhur në mënyrë urgjente dhe kemi vendosur që të japim zgjidhje kësaj situate. Kërkojmë nga federata që ta shtijë datën e licencimit dhe do të jemi gati për të plotësuar kushtet që kërkon federata për licencimin e ekipit. Atëherë nisë me fjalën mirë u gjeta, e di që ju jeni vetë koshqen për situatën e luftëtarit. Nuk është mirë, jo për mua që erdhë sot, por për gjithë dashamirësit e Gjirokastrës, sepse në këto vite luftëtari, unë kam qenë dhe kundërshtar si trajner diku tjetër, dhe ka bërë shumë mirë në këto 4 vjetë, 5 vjetë e fundit. Dhe është për të ardhur keqë që është në gjendje. Megjithatë, këtu mashkas të falenderoj zotin Alile edhe Arturin, të cilët të bëm të mundur që të ringrejnë këtë luftëtar, të qojnë në ato nivele që i takon. Dhe unë kam ardhë me bindjen e plot, me entuziasm, dhe këtë do të apërcjell dhe këtë lojtarët, por dhe këtë tifozëria Gjirokastrës që me mbështetjen të gjithëve. Sigurisht, këtu përfshi stafin, ju si gazetarë, dëshamirës, sepse edhe media ruan një rol kyç në futbol. Të gjithë së bashku besoj që do ta ringrejmë dhe të ta çojmë luftëtarin aty ku takon. Nuk mendoj, nuk premtoj që do bëj më mirë sa çka bër dikush tjetër që ka qenë përpara meje, por sepse situata nuk është e njëjtë. Megjithatë, ajo që çka unë mund t'ju premtoj dëshamirësve të Gjirokastrës që nga nesër staf, pra përfshi trajnerët bashkë me drejtuesit, do bëjmë maksimumin që të ringrejmë skuadrën dhe të nisim kampionatin me entuziazëm, me dëshirën dhe sigurisht që objektivi jonë është qëndrimi në superiore. Shumë drejt pyetjes, unë e thash dhe pak më parë që duke biseduar gjatë gjithësaj kohe, në harkun kohor të 3 ditëve, që kam qenë vazhdimisht me drejtuesit, gjendja e lojtarëve aktual në skuadrë
më jep një farë dëshire për t'i pasur në skuadër, por kjo ngelet për t'u parë, sepse duhet parë stërvitshmëria e tyre, si ka qenë në këtë kohë pushimi, por sigurisht që e gjithë baza apo boshi i skuadrës nuk është më. Dhe ngelet një punë më e vështirë akoma që duhet të përforcoj, pa në shkaluar përgjësitë e mia, se i thash, kam marrë me entuziazëm, që të rendentosh një skuadër në këto nisma, në këto nivele, është e vështirë, po jo e pamundur. Pse e them këtë? Ka plot, duke ditur që edhe gjendja e kampionatit shqiptar nuk është vetëm luftëtarin dhe situatë, janë shumë skuadra që të cilat vuajn faktorin ekonomik, dhe ata ndjejnë mungesë. Por, fati keq luftëtarit që ranë në këto nivele. Unë mendoj që koha është e shkurtër, por nëse afrohen lojtarë të cilët kanë dëshirë për të bashkuar luftëtarët, sikurse unë si trajneri i tyre, kapiteni i skuadrës, pra timonieri, vi këtu me dëshirë, me entuziazëm, s'ka pse mos vinë dhe lojtarë të tjerë të mirë, të cilët kanë moshë të rëndë që t'i afrohen të bëhen pjesë luftëtarit për të dhënë kontributin e tyre dhe për të lançuar, për të hedhur një hap më të rëndësishëm në karrierën e tyre diku tjetër. Çfarë duhet të them këtë që të bëjë një përmbledhje që ne në treningun ton kemi një proverb që e përdorim shumë: më mirë ai që ka sesa ai që do sesa ai që ka. Çfarë do të them me këtë? Lojtarë të rinj që kanë mundësi, kanë dëshirë të japin maksimumin, sesa një lojtar që është shumë i mirë afirmuar, po nuk ta jep maksimumin asnjëherë. Dhe kjo më jep një besim, një shpresë që të gjithë lojtarët që do afrohen, do kalojnë, do testohen sigurisht, sepse ne nuk mund të afrojmë lojtar në skuadër pa qenë i denjë për ta përfaqësuar të fanell. Sigurisht do kalojnë një test nga tek stafi teknik që unë jam i pari bashkë me drejtorin Klodian Durr, i cili nuk ndodhet sot për arsye familjare. Dhe sigurisht që do bëjnë pamundur që të bëjnë një ekip kompetitiv dhe të marrë pjesë në Superligën shqiptare me dinjitet. Përqëndrohemi në këto momente tek parashikimi i motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online, mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online, ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirëpafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.